Mirë kemi nisur së bashku pjesën e tretë të fundit programit Mirëmëngjes Shqipëri për ditën e sot, me jo më pak të rëndësishme se ajo çfarë ne kemi trajtuar deri më tani. Sigurisht në këtë pikë ne do të ndalemi të bëjmë një vështrim të asaj çfarë ndodh në veri të Kosovës. Në fakt, mbetet e qetë situata disi në veri të Kosovës, në Zveçan dhe Leposavić. Gjatë fundjavës është vënë re një pranim më pak të protestuesve serb, të cilët qëndronin pranë zyrave të komunave. Ato janë të rrethuara me tela me gjëmba dhe poruhen nga forcat e KFOR-it, ndërsa në veri kanë mbritur edhe 700 forcat e tjera të misionit të NATO-s pas tensioneve të javës kaluar, ndërsa nga përplasjet u lënduan në rreth 30 paqëruajtës të NATO-s dhe protestues. Këto dhe shumë detaje të tjera do të kemi mundësi ti analizojmë në studio me diplomatin Spartak Topollaj. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Mirëmëngjes dhe mirë se vini këtu. Mirëmëngjes zoti Topollaj, faleminderit që jeni me ne për diskutuar në fakt për një ngjarje që na përket përveç se si Shqipëri por edhe si shqiptar. Megjithatë vetëm pasi pam reagimet e ndërkombëtarëve e kuptuam që situata ishte vërtet serioze. Në optikën tuaj si diplomat, ju si e lexuat bëhet fjalë për disa ditë të para në momentin që ishin protestat edhe më aktive. Një hyrje pak sekondash. Duhet të theksuar se nuk është hera e parë dhe jam i bindur që nuk do t'jetë as hera e fundit që diplomacia dhe politika shovene sërbe do t'i shfrytëzoj të gjitha resurset e veta, deri dhe tek Akademia e Shkencave, e vjetra dhe e reja, e kohës së Garashaninit dhe Qubrilovicit, e Dobrica Qosicit apo Ivo Andriqit, dhe gjithë iqve dhe viqve të tjerë, për të shkaktuar trazira për të ngatruar punët, për të ndërhyrë atje ku përfundimisht nuk i takon më tifus hundët. Kështu janë dhe këto ngjarjet e fundit në veri të Kosovës. Por, fajtor nuk janë vetëm politikanët dhe diplomacia serbe. Pa vendosmëria e ndërkombëtarëve, luhatjet e tyre, kombinimi i gabuar i strategjisë dhe taktikës së tyre ka sjell që të kemi këto pasoje që po i përjetojmë edhe këto ditë në veriun e Kosovës. Natyrisht, vetëm naivët mund të mendojnë që këto janë revolta të popullsisë serbe, të asaj majorance në këto komuna me popullsi serbe, ku ka edhe një përqindje relativisht vogël shqiptarësh. Por që historikisht kanë qenë pjesë e Kosovës, janë dhe do t'jenë, sepse pothuajse në të gjithë Europën ka të tilla. Me Poloni, me Çeki, me Hungari, me Rumani, me Francë e Gjermani, me këtë doni se Ballkani po e po, ka të tilla probleme me minoritetet. Por nxitje, provokime, deri dhe ndërhyrje flagrante, si këto të Serbisë e Vučićit, natyrisht në vende tjera nuk ka, dhe Europa nuk i lejon. Çuditërisht, Europa dhe kohët e fundit, dhe ajo pjesë sorosiane e diplomacisë amerikane, jo vetë që ndryshoi gjithë strategjinë amerikane në Ballkan, në Ballkanin Perëndimor dhe konkretisht në raportet mes Kosovës e Serbisë, por me një zel të çuditshëm, rekomendojnë të pa rekomendushmen për shqiptarët. Më thoni ju mua, çfarë bën shqiptarët? Bën atë që ju kërkuan para pak ditësh vetë ndërkombëtarët. Bën i zgjedhje. U bën zgjedhjet dhe serbët nuk pranuan. Lista serbe, partia më e madhe, politike serbe, nuk pranoi. Me qënë se nuk pranuan dhe këmgullën për jo, ndërkombëtarët thanë, bëjnë i zgjedhjet me ata që duan të votojnë. Dhe votuan diku 3, diku 4, diku 5% e shqiptarve. U zgjodhën ata kryetar nga pakica shqiptare. Serbët e refuzuan, i bojkotuan zgjedhjet. Por ama ato zgjedhje që u bën nuk patën asnjë incident, asnjë ankesë për falsifikim apo manipulim. Në këto rrethana u zgjodhën thash kryetarët dhe duhet të ushtrojnë detyrën e tyre. Brenda afatit ligjor kushtetues pritën dhe pasaj vajtën të marrin zyra, të hynë në zyra. Në këto momente, u kurdis ora në Beograd, me zemrekun e Vučićit, Dačićit, Brnabićit dhe viqve e hiqve tjerë.
dhe u përdor dhuna për të mos lejuar që kryetarët e zgjedhur shqiptar të hynë në zyrat e tyre. Në këto momente, natyrisht, do ndërhynte policia e Kosovës për të vendosur rendin dhe për të dhënë të drejtën legjitime dhe kushtetuese të hynin në zyrat e tyre kryetarët e zgjedhur. Atëherë, skenari kaloi në fazën e dytë, të përdoret dhuna, të pengohen me dhunë. Dhe të importuar nga Serbia, kryesisht nga Beogradi, ish shok e miq të kriminalit me dank, Zeljko Raznjatović Arkan, ose të ngjashmit me të, përfshihet ca ultras të Zvezës dhe Partizanit Beogradit, një ndër më të shuarit është Ivan Bogdanovi, miku më i ngushtë i djalit të madh të Vučićit me bashkëshorten e parë Ksenian Danilos. Dhe të gjithë këta, huligan, gangster, vrasës, drogmen, sarhosh, të paguar dhe nej mercenarus, erdhen dhe ushtruan në dhunë jo më ndaj policisë të Kosovës dhe forcave të mbrojtjes së Kosovës, por edhe ndaj vetë ushtarëve të KFOR-it, forcave ndërkombëtare, që janë të NATO-s, guxuan të plagosin 37 ushtarë të KFOR-it, disa bile 3 a 4, prej cilve, kryesisht italian, u plagosin edhe rëndë. Bashkësia ndërkombëtare, Europa, por dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do t'i themi si ç'është e vërteta, në mënyrën më absurde dhe më të pakuptueshme, vazhdojnë t'i thonë Kosovës, përmbauni, ju mos unzitoni, duhet të rakordonit me ne, po me kë rakordoj Albin Kurti, përveç se me ndërkombëtarët. Ju tha, çfarë doni që të bëni, bëni zgjedhje, i bëm zgjedhje. Pse e bëjnë ndërkombëtarët, e bëjnë për të ruajtur balancat, se nuk ka kuptim, për sa kohë ju thoni që nuk ka si faj Kosova, ka respektuar kushtetutën, hapat, ligjore, tjera me ratë. Këtë e them... Sepse janë një zëri ndërkombëtarët, nuk është vetëm Amerika, është dhe Europë. Natyrisht, tash ne e dimë atë unifikimin e zërit euro-amerikan, sepse ata me një ju flasin, rallë qëllon në një përjashtim. Edhe kur qëllon në një përjashtim, qëllon për fat keq, për keq, ta zë Macroni. Po ban një qëndrim të papranueshëm, fyes. Në asnjë mënyrë nuk i lejohet presidentit Francës, adheut revolucionit, që solli lirinë dhe drejtat e njerëzit, përmbysi monarkinë e Bourbonëve, 250 vjet, 270 vjet përpara, që të flasim me këtë gjuhë tani. Të thotë që fajin e ka dhe përgjegjësinë e ka Prishtina. Si më pas ja Prishtina, po sikur nga Prishtina dhe nga Tirana t'ju thonë këtyre Gjermanëve të Strasburgut, të Alsas Lorenës, ngrihuni ju kundër Francës, se tani e ka Franca. Si do t'i vinte Macronin? Ç'është më kjo logjik? Nuk kemi para 150 vjetësh në kohën e Kongresit Berlinit, as para 110 vjetësh në kohën e konferencës. Tani ta shohim pak edhe më konkrete, zoti Topollaj, arsyen dhe faktorët sipas ju shqetësuan sërish në agravimin e tensioneve në veri të Kosovës. Kush është? Arsyeja është vetëm një. Një dhe vetëm një. Nxitja nga Beogradi për ta mbajtur të ndezur situatën. Po pse pra? Më fal. Po jo, më pse ja shumë e thjesht. Bile është mirë mos më bë këtë pyetje se ndihem edhe unë keq. Pse ja është e qartë? Ata duan ta lënë përjetësisht Kosovën të mos njihet nga shumë prej shteteve. Dakor. Të Kombeve të Bashkuara, që të hyjë ajo si të gjithë shtetet e tjera e legjitimuar nga vendimi i GND-s në 2010-ën që ka të drejtë jetë e pavarur. Dhe duan me çdo kusht ta mbajnë atë çorbën e tyre të nxehtë dhe të hanë sa herë duan në ta. Pra ju mendoni që përveç kësaj, arsye tjetër specifike nuk është asociacioni në këtë rast, sepse gjithnjë gjatë kësaj periudhe të agravimit të situatës diskutohet edhe rëndësia që ka asociacioni për të krijuar një në thonjë zë Republikë Srpske. Edhe miku im, po të gjithë e kuptojnë që kjo prada me asociacionin, se kjo është një prad e stisur, që s'ndodhë në asnjë vend tjetër, se po të ndodhte, po që për asociacion, asociacionin e parë duhet ta kishin shqiptarët e Preshevës, Medvegjës, Bujanocit, dhe të thoshin, ne jemi 170.000, ata janë më shumë, po me shifra pranohen 170.000.
pse ne 170.000 të grumulluar në këto komuna me popullsi mbi 95% shqiptar, nuk pas kemi një asociacion dhe këto Zveçani, Leposaviçi etjera etjera, këta u dashkat kanë asociacion. Ky është një gabim i rënd, njëherë që ta dini dhe do ta them me plot gojën, me keqardhjen më të madhe për faktin dhe fatin e Hashim Thaçi që ndodhet në burgun e Scheveningenit në Hag, por kjo është një përgjegjësi e rëndë e Hashim Thaçi që pranoi asociacionin dhe e ka lënë litarin jashtë varrit. Tani ata këtu mbështeten, thonë ju e pranuat në 2013-ën, tani krijojeni. Dhe akoma më keq dhe shkëmbimin e territorave. Të gjitha këta janë lojra sorosiane. Frymëzohen nga Sorosi, i cili i ka edhe Vučićin, edhe Ramën tonë, për fat keq, i ka të komanduar me butona, sa herë ai thot, këta dalin, besoj se e vutëre që më jashtë nga gjithë ndaj Albin Kurtit, nuk ka qenë as State Departamenti, që anulloi dhe Defender 23, as të tjerët, po më jashtë ka qenë Rama. Si mundet që kryeministri i Shqipërisë... Blinken ishte me tonë mjaft ashpër ndaj Kurtit. Po dakord për këtë po them. Edhe pjesa tjetër e departamentit amerikan. Po më thuaj ti një kryeminist tjetër në Ballkan ose në Europë që ti ishte kryeministrit shqiptar kushdo qoftë ai. Është në dorën e kryeministrit shqiptar për të zgjidhur çështja mes Kosovës dhe Serbisë. Jo, në dorën e kryeministrit shqiptar është tjetër shqiptar, një. Jo de facto dhe de jure, po tjetër shqiptar me shpirt e me zemër, se me letra e me dokumenta e dim që edhe ai shqiptar është si ne. Por tjetë shqiptar me zëmër e para. Jo të mbrojt të pambrojtshmen dhe jo të mbrojt pa drejten. Po pse mendoni ju se është kaq naiv Rama dhe nuk e di që e gjithë kjo lojë bëhet nga Vučići? Po si mund t'i thotë ai Vučićit, miku im, i mirë, sërb, mbi gjakun e 10.000 të vrarve dhe 3.000 dëshmorve, 13.000 jetë humbura e kanë darë me gjak pavarësinë e Kosovës, që nga mik Vučići. 1673 janë akoma pavarë, djem dhe bia nënash. Si mund t'i thotë kjo ministri jonë, mik, Vučići? Se qëfar du të bëjë, Zotë Rama, në rast e këtë nuk e zgjidhë dhëtë Amerika dhe Europa bashkë? Edhe rast i fundit në Moldavi, si mund të ullet e të bisedoj e të qeshi me Vučićin dhe të anatemoj dhe të hedhë shigjetat helmura ndaj kryeministit Albin Kurti? Qëfar duhet të bëndë ndryshe, Zotë Rama, ose cili do kryeministri që do t'ishtë në rast? Zotë Rama duhet të thotë një, fajtore, nxitëse, frymëzuese, inspiruese, si duhesh të quaje, e të gjithë këtyre ngjarjeve është Beogradi. Dhe llastimi për gdhelja, dhe më saktë, llastimi i Beogradit me asnjë çmim nuk duhet toleruar më. Ne e dim lojën e madhe, strategjinë, po dhe taktikat që përdoren si alibi Beogradit të mos kaloj nga Moska. Nga Moska ka qenë, është dhe do tjetë. Beogradi ka qenë, është dhe do tjetë filial i Kremlinit, në kuptimin politik të fjales. Këte e dim dje dhe s'ka për ndryshuar kur. Fakti që bëhet gjitha e luftë në Ukrajinë dhe Serbia është i vetmi shtetë në Europë që nuk i vë sankcione e Rusisë, nuk ka nevoj për domethënie tjetër. Tani t'jemi sinqertë, ky ka qenë nga të vetmit raste që edhe Amerika dhe Europa kanë qenë, le të themi, asnjëanse, pra i kanë fajsuar të dyja shtetet, si Kosovën, si Serbinë. Ndryshe ka qenë përpara, ku e përgëdhelura në shumë raste ka qenë Kosova. Pra ky po themi është i vetmi rast që edhe Zoti Rama ndoshta është dashur të mbajë një qendrim asnjëanës për sa i përket fajit, se kujt duhet ja lëmë në këtë rast. Në respekt, mos ka pritur që të dëgjoj edhe mendimet e dyja krahëve. Në respekt të këtyre që thoni, unë këtu kam tjetër mendim. Është mirë pritur si mendim. E përgdhelura vazhdon, ka qenë, është dhe do tjetë Serbia e pas luftës. Dhe këtu në ndimon gjeniu i kombit shqiptar, i madhi Ismail Kadare, i cili e parashikoj. Prandaj jenë gjeni, ne jemi njerëzit e zakonshëm, ne s'kemi atë aftësi analize dhe dhënjesh së mendimeve të tilla që mbeten në histori. A ishte i pari që tha, rrezikohet që Europa, kryesisht Europa, po perëndimi tha ai, të pendohet që bombardoi Beogradin. Dhe me sa duket, ai ka pasur shumë të drejtë. Qarqe, nisur nga Franca, po dhe të tjerë, kanë shenjat e një pendese dhe kanë harruar se bombardimi Beogradit dhe përmbysja regjimit gjakatar
dhe genocidial të Miloševićit ishte një domosdoshmëri historike. Ai bëri krime të tmerrshme në Bosnjë, në Kroaci në fillim, pastaj në Bosnjë dhe e mbylli me krimet në Kosovë. Më falni, ku mund të ndodhi në një shtet demokratik që përveç ushtrisë dhe milicisë zyrtare, që kishte dhe policisë që kishte shteti sërb, të ketë paramilitar. Lloj-lloj vrasësish, killera prap, burgaxhin, të droguar, kriminal, hajdut etj etj. E njëjta gjë ndodh në Rusi. Shikoni çka shteti më i madh i Evropës, fuqia e dytë usharake e botës, ka ngecur në lutës në Ukrajinë dhe përdor Wagnerin. Forcat armatosura paramilitarësh në një shtet që ka ushtrinë e dytë në botë për nga forca dhe për nga logistika, për nga arsenali i armëve. Pra, Europa nuk duhet flerë gjumë, se këshu fjeti gjumë dhe në 38-ën inderuar. Kur nënshkruan në 39-ën traktatin e mosulmimit Ribbentrop-Molotov, në fakt Stalin-Hitler, vetëm dy javë më vonë shpërtheu lufta e parë botërore, e dytë botërore, dhe u pushtua Polonia, u nda në dysh. Gjysmën Stalini dhe gjysmën Hitleri. Ju thoni që Europa nuk duhet flerë gjumë, po jemi në një situatë, për fatë mirë jo, në kuadrin e një lufte të mundshme botërore, por si do qoftë ajo që farë ndodhë në Ukrajinë ka krijuar impakt i jashtëzakonshëm në gjithë pjesën tjetër të Europës e të botës. Për më tepër, kur kemi parasysh edhe tensione që mund të kenë fuqi të mëdha për vendosjen e rendit. Nuk duhet flerë gjumë në shkuptim, pra çfarë duhet të ketë si strategji për të zgjidhur këtë ngërç mes Kosovës edhe Serbisë, më konkrete, Europa dhe diplomacia. Prandaj edhe shembullin e 38-s e konferencës Minihut. Hitleri, Mussolini, Daladier dhe Chamberlaini ran dakord me njëri tjetrin se, po e them me fjalët më të thjeshta shqip, se Hitleri dhe Mussolini janë burra të mirë, krerët e fashizmit dhe nazizmit. Dhe i toleruan ata, nënshkruan edhe traktatin atje në konferencën e Minihut, dhe nuk kaluan dy javë, a i pushtoi Polonin, pastaj Çekin, problemin e Sudetëve, e dini, Italia me 7 prill 39 pushtoi Shqipërinë e kështu me radhë. Tani, nëse tolerohet Serbia në Ballkan, që të trazoj gjithë Ballkanin, se do të trazoj gjithë Ballkanin, mos harroni se gati mbi 40% e popullsisë Maqedonisë së Veriut janë shqiptarë, por nuk ka pak shqiptarë edhe në Maltëzi, dhe janë faktor, bile edhe kryeministri i Maltëzi në detyrë vazhdon të jetë Dritan Abazovic, një shqiptar tjetër. Po shqiptarë kanë qëmëri dhe mbi gjysë milioni janë shqiptarët në Greqi, mbi gjysë milioni janë dhe në Itali, pra nuk është kaq pa pasoja. Faktori shqiptar është determinant, tashmë është përcaktus. Serbia nuk mund të bindet kur, do rol hegemon. Do rol hegemon mbështetur te Kremlini, mbështetur te Putini. Dhe vetë Putinit, se kjo është e rëndësishme, i intereson shumë. Prandaj del Lavrovi atje, ky Gaspadin Njet, numër 2, si që ishte Gromiko, 17 vjetë ministrë, ky ja ka kaluar pak, për bënd 18, që do të të trazoj uret Balkan që të spostohet vëmëndja nga lufta dhe krimet e të mërshme që ata. Si e parashikoni për ta përmbyllur, zotit Topalaj, situatën? Si do të marrë rjedh kjo ngjarje? Në radhë parë të mendosh që një njëri si unë, të jetë anti-amerikanë, është që mëndori është një lojë si të gjesh, mirë thuët, eskimez në Sahara. Ne kemi pas ëndër këtë raport që kemi si kombë me Amerikën dhe duhet të ruajmë të shenjë. Dhe naturisht edhe Albin Kurti duhet gjej forma dhe mënyra sa më inteligente, më diplomatike që ta ndëgjoj Amerikën. Deri atje ku nuk preket digniteti edhe i kombit edhe i ti personal. Por në nështrim poshtrus asë Amerika vetë nuk duhet ja kërkoj. Ti thua është të një Albin Kurti që tërhiqit i polisit dhe le ta ushtrojnë detyrën ata në për kioska. Po që me qaj dëshesin dhe cigare apo kikirik në kioska. Kryetarët e zjedhur kanë institucionin dhe institucionet janë pronë dhe pasuri e shtetit të pavarur të Kosovës. Ata duhet ju thonë serbe, tërhiqni gangsterët, huliganët, kriminellet, ish ushtarakët e forcave speciale dhe pasaj hajteni të bisedojmë. Po them dhe i gjithjetë në fundë. A është nënshkruar marrëveshja midis Vučićit
dhe marrëveshja ori. M'fal, a është bërë marrëveshja ori midis Vučićit dhe Albin Kurtit nën praninë për mua të papranueshme të Borrellit dhe Lajçakut, sepse janë dy përfaqësues nga dy shtete që nuk e njohin Kosovën. Pra, ndërmjetësues për Kosovën janë dy përfaqësues të pesë shteteve që se njohin Kosovën, nga BE-ja. Dhe 22 shtete që e njohin, të paktën të kishin njërin, nuk kanë asnjërin. Kjo është që këtu besoj e kuptoni dhe ju që ka një hile të madhe. Tani, ata duhet ta dëgjojnë Europën, ta dëgjojnë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por diplomacia kosovare dhe shqiptare, e cila jo që s'mban anën e Albin Kurtit dhe të Kosovës, po po mban anën e Vučićit, janë hallin Vučićit e Gjerama, miku të ti. Absurd, më të madh nuk ka dhe ka shqiptarë që durojnë. Po kështu dhe opozita në Kosovë, po mban qëndrim të poshtër. Po e them kështu, me plot gojën. Me LDK, me PDK, me ardhmërim për Kosovë, të gjithë janë turë Albin Kurtit, ato kanë hallin të vinë ato në pushtet, se s'kanë nuk po shqetësohen shumë për Lepo Savicin e Zveçanin e ato. Prandaj shqiptarët duhet t'i thresin, t'i thresin mendjes, t'i jenë në një qëndrim unik, ta dëgjojnë Europën dhe Amerikën, duke i sqaruar që deri ku mund të tolerohet dhe deri ku mund të dëgjohet dhe duam një garanci ndërkombëtare. Pa garanci se ka dhe garanci si ajo e jurikimit. Sot tha në shkruani marrëveshjen Rama Basha në zyrën time, nesër marrëveshja u shëmb. Rama nuk e zbatoi asnjë ditë dhe ajo nuk tha asnjë fjalë. Faleminderit shumë zotit Topollaj që ishit me ne në studio. Faleminderit. Faleminderit. Koha natyrisht është gjithmonë e limituar dhe unë jam i ndërgjegjshëm se nuk do. Dhe për të vërtetën sot kemi pasur më shumë se kurrë. Ndoshta. Faleminderit. Faleminderit. Nuk më duket se duke folur në gjë dhe harrohet, po gjithsesi ne do kemi rast të urojmë më të mirën Kosovës. Patjetër. Vëllezërve tan të një gjaku dhe një gjuhë të zgjidhet sa më mirë dhe paqësisht. Dhe mase i vinë mend edhe Vučićit dhe serbëve atje në Beograd. Shpresojmë.